Dashuria gjeti rrugën pas 35 vitesh prindrit i ndan kur ishin adoleshent, shqiptari dhe vajza belge ribashkohen. E kemi lexuar në për libra se dashuritë mëdha hertavon e gjen gjithmonë rrugën për tek njëri tjetri dhe këtë e vërtetojnë më së miri Ramadani dhe An Van Esse. Historia e dashurisë së cilëve është fiksi ajo në romanet që kemi lexuar apo filmat romantik që kemi parë. Ramadan Rushiti, shqiptari 13 vjeçar ose kohë, dashurua me një vajzë belge e cila kishte një baba që ishte absolutisht kundër lidhjes së tij me një shtetas të huaj. Ndonse në fshehtësi ata arritën të shijonin për 2 vite dashurinë e tyre fëminore. Nën emocionet e forta të moshës, babai i saj arriti që t'i ndante duke thyrë kështu zemrat e dy adoleshentëve që pa kuptuar kishin arritur të gjenin tek njëri tjetri dashurinë e jetës së tyre. E kështu secili bëri jetën e vet, të dy martuan me të tjerë persona, lindën fëmijë më pas u divorcuan, por pas 35 vitesh zoti deshi që rrugët e dy adoleshentëve çapkën tashmë të rritur të bashkohen sërish. Vet Ramadani ka treguar se ka qenë një shoku i cili gjeti dashurinë e vjetër të mikut në Facebook dhe më njëherë ja tregoi atij. Pa humbur kohë, Ramadani e kontaktoi dhe më pas filluan të bisedojnë. Tashmë janë bashkë. Madje Ramadani ka shkuar, i ka kërkuar dorën babait të anës dhe në muajin maj të vitit 2024 ata do të kurorzojnë në kruj dashurinë e tyre disa vjeçare, cila pavarësisht pengesave, viteve, sushua kur.